Policia rrugore i kërkoi zyrtarisht Kuvendit 10 fishimi në vlerës aktuale të gjobës për përdorimin e telefonit gjatë drejtimit të mjetit. Sipas analizës së policisë, ky ndryshim i kodit rrugor është urgjent në kushtet kur ky fenomen po merret njerëzish. Nga një vëzhgim i televizionit Skampa dhe në Elbasan, ky është një fenomen i përsëritur dhe pavarësisht aksioneve nga DVPE, rastet janë të shpeshta. Vetë qytetarët shprehin se frika është e madhe, sepse pavarësisht se mundohen të zbatojnë rregullat e qarkullimit, aksidentet ndodhin për fajt të pakujdesisë së shoferve. Ma tepër nuk zbatohen. Nuk zbatohen. Që kam 42 vjet shofer, kam zbrit në kamion. Unë them ja, janë rrëshqas. Dakor? Originale, sa të them aty që i bajnë se i bajnë, nuk do ishte gjithë kjo. Rrëmoj. Edhe policia s'ka fajse. Po, edhe kjo ka ndodhur shpesh herë. Edhe për fajtë njerëzve, edhe për fajtë makinave, se të shumë tit, përse i zbatojnë shumë regullat. Nuk na lejojnë të kalojmë në për vijat e bardha, atër kur duhet? Jo, nuk duhet. Nuk duhet telefon. Po, bata, me ti mund të atë japësh mash telefonin. Unë shof vizat e bardha, kaloj ke vizat e bardha. Aktualisht, vlera e gjobës për këtë shkelje varion nga 500 lek deri në 1500 lek, por në ndryshimet e reja që policia kërkon t'i bëhen kodit rrugor, kërkon që kjo gjobë të kaloj në komision me vlerën nga 5.000 deri në 15.000 lek, e njëjta masi për mos vendosjen e ripit të sigurimit. Në rast se një drejtues mjeti do të gjobite 3 herë brënda një viti për përdorimin e celularit, ati do t'i pezullohet patenta nga 1 deri në 3 muaj.